A I dini lajmet që qarkullojnë për Xhonatanin dhe Olta Gixharin pa kohë më parë? Në portale është bërë nami me Xhonin dhe Olta Gixharin duke dalë të gjithë këto lajme se ata të dy kanë patur një lidhje gati një mujore, kjo gjë ka sjell pasoi faktin që Xhoni të ndahej nga e dashura e tij prej këtyre fjalëve, por dim të themi edhe më tepër se ai jo vetëm që është ish partneri Olta Gixharit, por duket se në Big Brother ka hyrë me qëllim të qartë që të bëj ish të dashurën e tij ose ish partnerin e tij të fitojë. Fakti duket qartë se ai ka ende ndjenja për Olta Gixharin. Nuk e dim nëse këto lajme që kanë qarkulluar vite dhe kohë më parë në portale kanë qenë të vërteta ose jo, por kjo gjë nuk mund komentohet ndryshe për faktin e vetëm se Olta Gixhari ka qenë një ndër personazhet e parë dhe të vetme që është emocionuar shumë kur e ka parë Xhonin në shtëpi.